sa më shumë energji të shpenzuara për njerëzit, për problemet e tyre reale, për sfidat e mëdha të përbashkëta që ka vendi, për ëndrat dhe shpresat e tyre dhe sa më pak energji për atë që politika ka bërë fatkeqësisht në shumë vite, duke u bërë një pronë e politikanëve, të cilët e kanë abuzuar vimësisht për natyrshme, por që nuk janë kurrë të mjaftueshme për të ngritur mbi ambicjet, mbi hallet dhe mbi shpresat e njerëzve. A jeni kënaqur që zoti Lulzim edhe Kabrar, babai në këtë politikë? Partia Socialiste ka marrë një mandat të tretë për ta çuar Shqipërinë në një nivel tjetër. Dhe përfshirja ma veshën me kryeministrin. Dhe Partia Socialiste sot është në një moment jashtëzakonisht të rëndësishëm të rrugëtimit saj, sepse duhet të ndjejë në të gjithë qelizat e veta të çuarit Shqipërisë në një nivel tjetër, dhe sa shumë punë, sa shumë mund, sa shumë energji kërkon kjo, dhe sa pak të rëndësishme janë këto të tjerat. Është me hapu rruga që u dhe zoti Basha të bashkëqeverisë me njëri tjetrin, tani që Sali Berisha është përjashtuar nga grupi PD-s? Duke parë dhe ftesën që i bëtë para zgjedhjeve. Shiko, ne vim në këtë kuvend në shtrirë. Kjo është diçka që unë kam thënë qysh në kryetherës, pa marrë parasysh se si zhvillimet brenda Partisë Demokratike, dhe dora është e shtrirë për të bashkëpunuar në funksion të vendit, funksion të interesave të njerëzve, në funksion të gjitha atyre borxheve që ne ja kemi popullit dhe ja kemi fëmijëve tanë. Ka pazar mes jush, ka një pazar mes jush dhe vetë Basha? Vazhdon pakti 2017-s? Unë jam shumë i përgatitur që të jem në lartësinë e fjalëve, duke dhënë shembullin i pari, dhe natyrisht duke u përmirësuar çdo ditë edhe në raport me ju. Por po i shmangeni përgjigje, zoti kryeminist. Jo duke ju shmangur përgjigje. Jam shumë i vetëdijshëm që pa dashje, pa menduar se mund të kem tejkaluar kufirin dhe kam bërë atë që nuk e bën kurrë një boksier i peshës rënd me një boksier të peshës lehtë. Kam krijuar shqetësime për ju. Ju jap fjalën që do bëj çmos, që marrëdhëniet tona të jenë fantastike dhe që unë të jem në dispozicionin tuaj i urt, i but, i dashur, i qet, me aq sa të mundem. Në rast se kjo nuk do të ndodhë në një moment, do ta dini që do të jetë thjesht gabim im. Nuk do jetë gabim juaj. Të njëjtën gjë keni bërë edhe ju me Fatos Nanon, por me një Bashës për ta njoftuar gjysore para se ta bënte publike këtë vendim. E konsideroni moral? Dgjoj. Edhe herë tjetër. E kuptoni se sa e madhe është sfida jonë dhe sa të mëdha janë problemet dhe sa të mëdha janë hallet dhe sa të mëdha janë dhe shpresat e njerëzve. Jeni mërzitur që tani Partia Socialiste dhe Partia Socialiste e ka të pamundur të shikojë nga lart poshtë, si shpo ndodhë në të moment midis nesh, sepse për ndryshe humb perspektivën dhe humb horizontin. Ne jemi lartë, ne jemi shumë për para dhe ne nuk mund ndalojmë të kthejmë kokën mbrapa, ta ulim dhe poshtë për të parë se çfarë ndodh mbrapa. Ne do shikojmë për para dhe kush do të bashkohet me ne për të shkuar për para është i mirëseardhur. Sot për jashtimin e zotit Berisha në Partia Demokratike, u trishtuat apo u bizuat? Dgjoj. Janë evenimente shumë të rëndësishme në brendësinë e njerëzit për t'i shpërdoruar për çështje të natyrës politike dhe aq më tepër në një kamp tjetër. S'është fare. Rama, mund të flasim për diçka pasaj që prek njerëzit në të vërtetë
fundit është përfolur për mundësinë e rritjes së çmimit bukës. Kur ju keni ardhur në vitin 2013 në pushtet, keni thënë se do të ulni të gjitha produktet e shportës. Çfarë do të ndodhë? Do të ketë rritje të çmimit bukës për njerëzit? Faleminderit shumë sepse këto janë pyetjet të cilave unë do të rria me përgjigjesha, por në këtë rast kam vetëm një problem që nuk është votuar akoma qeveria. Në momentin që qeveria do votohet, unë do jem këtu dhe do t'jap përgjigje për të pyetje. Dhe ju lutem shumë, sa herë të jem para jush, më shfrytëzoni për të pyetur për gjëra që njerëzit ju interesojnë. Më shfrytëzoni për të pyetur për gjëra që kanë të bëjnë me ardhmën e vendit dhe që kanë të bëjnë me punët e vendit. E shkuara nuk është problemi im, nuk është problemi për Kush është e shkuara, mbetet në shkuarën. Ne jemi ardhmja. Faleminderit. Kryeministri Rama ka dhënë këtë deklaratë jashtë parlamentit pas seancës së parë plenare, tashmë po largohet. Zoti Rama ka thënë se politika për shumë vite ka qenë pronë e politikanëve në këtë deklaratë. Partia Socialiste këtë mandat ka thënë Zoti Rama do ta çojë Shqipërinë në një tjetër nivel.